KPK shkarkon Elisabeta Imera, i reagon prokuroria. KPK shkarkoi ditën e sotme kryeprokurorën e Tiranës Elisabeta Imera, i shkak i shkarkimit të saj ishte deklarimi pas akti pasurive të paluajtshme një sipërfaqe në Mullet, apartamenti me sipërfaqe 74 metër katror në Alidemi, të cilin e kishin marrë me kredi dhe shlyerja pagesës nuk ka burime të lishme. Gjithashtu nuk ka burime se ku ka jetuar i shkrye prokuroria me bashkëshortin e saj nga përfundimi një kodine peskatshe. Gjatë kontrollit të figurës e Imera është zbuluar se i shkunati i saj ka qenë i dënuar si person i përfshirë në krimin organizuar. Për sa i takon aftësive profesionale, Imera rezulton mangësi në veprimtarinë e hetimeve për një të pandehur për trafik droge. Sjellja e saj konsiderohet e pahishme e cila ka cënuar besimin e publikut. Ish prokuroria e Tiranës, Elisabeta Imeraj. Pa marrë parasysh asnjë lloj pretendimi të paraqitur nga ana ime, ajo që pretendohet nga reforma në drejtësi është që zëri secilës palë të jetë i dëgjueshëm. Nuk e lidh këtë me situatën personale me shkarkimin tim. Në mënyrë të përsëritur kam kërkuar të di se kush e dëshironte shkarkimin tim. Shpresoj që ta kenë të arsyetuar se kush kërkon shkarkimin tim nga drejtësia. Së pari jeni udhëzuar që të merrni çdo fletë të dosjes hetimore nga të cilat vërtetohet në mënyrë të plotë se Elisabeta Imeraj ka zero pasuri brenda dhe jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Gjithashtu jeni të ftuar të shqyrtoni çdo akt në dosje që lidhen me pasurtinë e figurës time. Puna ime ndër vite besoj se ka treguar më së qarti se si është punuar duke u bazuar dhe në rezultatet që janë arritur. Në raport me atë që KPA vendosi është disproporcional. Ajo çfarë reforma në drejtësi synon është krijimi i një sistemi të pavarur pavarësisht se sa është ndikimi i presioneve politike apo të vëshkuesve ndërkombëtar, të cilët mund të mos ndihen rahat gjatë këtyre seancave. Kam paraqitur prova që dëshmojnë se ky proces ka qenë indikuar që në fillim të tij, për shkak të marrjes në shqyrtim të denoncimeve anonime të bëra.